Jemi këthyja në studia në kraun tim të djatë, kam basketbolistën Arnore për shukë mi unë. Në anën time të majtë kam trajnerin e basketbolit Blerim Krasniqi, i njohur si Bleki. Unë. Mirëmbrëma. Trajner, po filloj me ty. Çka jeni duke bërë tani? Përpas që jeni duke analizuar ndeshjet e basketbolit. Po unë nuk kum ndërprej fare punën time të trajnerit, shtu që pas them ashtu një periode të gjatë të punës time në konkurrencë me senior, ju kum kthy prap para 2 vitesh grup moshave të reja ku aty e pas që është një mangësi shumë e madhe dhe një nevojë shumë e madhe e të rive që me ta me punu këtë rast si unë një trener me një eksperiencë edhe me një punë shumë gjatë. Shtu që jam të i punu me grupë mosha të reja. Si kom... po shkanë, mirë? Po mirë, mirë. Ka të talentuar shumë, duhet për kujdes punë, durim, edhe unë shpresoj që rezultatet në marë. Ahem tjetër, tjarë nore, që avoban, pasi mua nuk je pjesë e Prishtinës. Pasi mua nuk jam pjesë e Prishtinës, jam me një ekip tjetër 3, me klubin e Penzës. Që kur ja ke filluar? Sot do bëhet zyrtarisht, do me thonë, kalimi jem në ekipin e Penzës. Do me thonë, qysh prej largimit nga ekipi i Prishtinës, asë njerë s'kom dalë duke bërë servitje, edhe për shprej se në të ardhmen më të mirë. Sa kam informacione, Penza nuk e në kushte shumë të mira financiare. Si arrit të të marrëshje? Nuk e di, ndoshta i kam bo kushtet tani, ose nuk e di se si është puna, po për momentin kushtet janë shumë të mira për mu. Shpresojnë që të ardhme në afert edhe komuna do të indimon ekipit Penzës, duke ditur se vetëm ekipi Penzës është qësa vite kampion në pej, edhe vetëm një ekip femnor që bën gara në përligat, do me thonë, në ligën e Kosovës. Shpresoj që komuna do t'i përkra maksimalisht. Pse më nuk je pjesë e Prishtinës? Këtë pytje u desh me a bo Fidan Shatrit, pse nuk jem pjesë e Prishtinës. Nuk e di, arsyja ka qenë e vetëmja që du me ri për tri ekipin. Edhe më ka arë që një shokë, nuk e kom prit asë njerë që mundet me bo Fidan Shatri këtë gjest, se ku m'jep shumë për ekipin e Prishtinës edhe me më këthy në këtë mënyrë, nuk e kom prit. Edhe që se me ndonë që Fidan Shatri është trener profesionalist, ka qenë më arsyshme, si kur t'i sharë dhe t'ma kishë bo Arnore, nuk je pjesë e Prishtinës, po jo masa fatit kalimtar, unë me marë vesh që nuk jem pjesë e Prishtinës. Për kujna e ke marë vesh këtë për Fidanit? Po, do me thonë, ajë nuk ka pas guximit të ma thetë këtë pjesë mu, unë jem shku e kom pyth kur fillojmë trenerë shtërvitit. Tek që atëherë kemë? Atëherë kom kuptu që unë nuk jem pjesë e Prishtinës. Arsyeja tina ka qenë du me ri për tri ekipin, edhe po mendoj që muna me jep ende për ekipin, do me thonë për femnat e Kosovës, muna me jep kontribut edhe për që atëherë nuk e kom dërprej. Trajner, si e shëti këtë levizje të Fidanit? Po, me ju thonë të drejten, mu pak mu ka duke qudishme, të ju bazunat të që për me bërë një lojtara për këtë rast, si Arnorën, vynë vërtet një rukëtim, se edhe une, hapat e partë Arnorës, i ka fillu faktikisht të kone, kështu që vynë një durim, një punë sistematike, mandej me pru një vendim të tyllë, nësi din detaje që si ka ndodhë situata, mirë po si po e tregon Arnorja, kjo është pak edhe për mua qudishme se nuk kem na asi bagajë edhe mundësie që në këtë rast, posa qërish në konkurencën e femrave, një lojtare me një bagajë, me një eksperiencë, me një njohori, me një them edhe cila ka lujt një kohë edhe në arjen ndërkomtare, ka qenë trokar liga e cila në ka prezentu me një moshon rinore, Arnorja është pak e qudishme edhe unë ju në befasu me ju tregu drejten, se është një e thonë edhe një vërtet që ndrimi generatave nëse bëhet në kësi forme me ndërprerje me aty për aty të një lejtarës, këtë rasti që është Arnorja, pa u konsultu, pa kështë e qudishme e habishme për mu, mirë po unë të ashtë me këtë qarje, unë e komendua dhe kom pas, po para se më hynë studia, unë e kuptova që Arnora veç që ka vazhdu se kjo nuk mundet pa basketbolit, dhe tash mundet matë shumë të mjedon basketbolit. Tash ka motiv shtes. Po ju vetëm për atë, po pikrisht kjo është
një model I gjallë, se shumë e rëndësi që e kjo me qenë mrena në fushë, që vajzat e reja me u kalit për balë Arnorës edhe në një tjetërës me eksperiencën që ka kjo. Mirë po me gjitha të unë shpresoj që në këtë rast do të me pas kujdes shumë, po sa qërën konkurencën e femrave, se nuk kemat shumë basketbolistët cilësore, me pas kujdes që se si dy palët me ndëgju njërë tjetërën, ju me pru vendime aty për atë të prera. Kështu që me gjitha të Arnorën, unë e kom ditë që kjo edhe kom pas në plan, me I thonë, po kjo s'kom pas nevoj, që mos me ndërprej, po me lujtë, edhe më ndej, aji procesin natural, le të mbetët aji që kjo për arsye, them, objektive, subjektive, me ndërprej. Po s'kisha me pas qef kjo me ndërprej, se kjo du të me qenë si në fush, më ndej në ndërkokja dhe po, po kalitet, po shkollohet për trajnerën në një të afer me të afer, që po ashtu edhe në konkurencën e femra, kem vërtet një munges jashtë zakonisht madhe të trajnerën në konkurencën e femra, kështu që me gjitha atë une, pasi që ndëgjoha lojme që ka në shkru për penzen, une I disëroj sukses edhe me këtë rashtë tom që mon konkurencën në basketbolin e femra dhe s'ka, që kjo ka që njëna prej ty në basketbolin me papë, Pa I përja shtu dhe tjerët, për njena e cila ka bëhat rivalitetin në mes të dy klubeve, Prishtina edhe Penza, këtë rast. E Fidon Shatri ishte I ftuar javën e kaluar në emision, do e shohim çka ka thënë ai për këtë temë. Vendim, do shta pak të çuditshëm për Arnorën për Qukun, po më intereson mendimi juaj. Si edhe deri tek kjo, kur e dim cilësitë e saj që I ka? Thash edhe më herët që Liga e Femrës është ligë mesatare nivelli ligës edhe si klub jemi ullur dhe jemi arë në përfundim që lejtare mësë shpenzojmë mjetët financiare për paga për lejtare dhe në këtë drejtim unë mendoj që të investohet në lejtare të reja pasi që në këtë nivell të ligës po mendoj që edhe parë Arnorë për Qukun dhe lejtare tjera të cilat nuk janë mstuar këtë vit në ekip, po vim deri të rezultatët. Saj për këtë asaj pëse nuk është ftu, thashe ona financiare dhe hapsira për lejtare të reja. Në të me thonë kjo është arsia. Kjo është arsia. Arnore, e po më që ka tha, paka shumë edhe ty e thaat. Po, e po është që a tha, po me të vërtit nuk e kuptoha ku deshti me dalë treneri, edhe pa Arnorën na mundet lojtarët e reja me kontribu. Unë e jëmë kam pjesë e Prishtinës që është 10 vite më rralë, edhe më më largu në këtë njërë, definitivisht nuk më ka duke drejtë. Arsyet edhe sëtë nuk I di, nuk është arsye me thonë që po të largoj përshka këtë ripërtrirës ekipit. Ka qenë, dhe më thonë, definitivisht nuk e di për qëfar arsye ka orë deri të largimi jem. Edhe këtu nuk e kuptova se qa deshti me thonë Fidon Shatri. Trener, komenti juj? Po, unë e smujta vërtet, unë smujta u mundohem e kuptu, po dysi ishte shumë konfuz në atës e zdojtë të me thonë. Për shemëll, unë e prapo këthejnë në atë edhe pëse se ndëgjoha intervjistën që me largu një lojtare të profilit të Arnorës është vërtet një befasuse për mu, veç me pas bo, kjo ndo një gjest, s'po di qysh, po edhe me bo ndo një gjest, aty ka dënime në formave të ndryshme, po jo a priori mi thoni lojtarës që nuk jeme pjesë një ekipit që vërtet ka kontribu, pa pagesa, me pagesa, me kushte, pa kushte, ne edhim qëfar kushte kanë, po sa qërështë në konkurencën e femrave ekipat në basketbol, kështu që më duk pak jo I qartë këtë rast Fidoni, treneri, kur tha që se është ndrimi gjeneratave nuk duhet tjetë një në sport ndrim aty për aty. Aty duhet me qenë një proces natural I cili se e cika ma herë duhet vajzat e reja në atë procesin natural me duke ardhat unë shpreje, duke pa lojtarët me eksperiencë, si që është këtë rrënë Arnorja dhe disa tjera, atëherë ato fitojnë atë eksperiencën e duhur edhe gradualisht kaliten. Shtu që është një po thëmë një luksi madhë një ekipës, pa marrë se shfar konkurence, me I thonë një formatit lojtarës. Do me thonë një bonus shumë I madhë për penzën, tash, do tjetë Arnorja. Po me siguri, unë e thash parës, arë ka pas një rivalitet, tash të dajë rivalitet, jo është zbe, po është dukë në fare, kështë që në këtë rast
basketbolin konkurrencën e femrave ka hup shumë, se megjithatë ka pas një rivalitet. Pse po thon ka hup se këto a priori kanë më qenë tash penza me Arbnorën, se nuk është njësoj si të kishte Arbnorën në ekipën tënde mos të kesh. Nuk e, kjo mund të krahasohet si në konkurrencën e mashkullave për shembull Sigall Prishtina mos me pas Dardan Berishën apo me pas në formacion. Kështu që edhe unë mendoj, bile ndoshta edhe ma në mungesë të vajzave në basketbol, konkurrencën e femrave, është një sport po sfidi. Me gjithatë unë nuk di tash kush vendos atë në klub, kjo Arbnorja din, a ka ndonjë kryesi, ma se aty duhet me pas një bord, duhet me pas një kryesi, duhet me pas një drejtor sportiv, duhet me pas do struktura që vendosen, se kjo vendim vërtet është i madhe dhe Arbnorja unë e kuptoj, se unë jam vetë sportist, unë vetë unë që jenë sportist, një sportistit me në qasi forma a priori, me i tha nuk je pjesë, do të me pas një arsye shumë të madhe, një argument shumë se e gjynizon, se kjo ka derë ndjerës në periodat të ndryshme. Pra po thëmë se një biografi në saj, kjo ka qenë lojtare imja me 11 vjeqare, 13 vjeqare, ka ju në ekipë parë. Kështu që me gjitha të une po thëmë që po kualiteti, kjo është gjithë me njëherë që edhe Penza normal që e ka pranu edhe me sigurit është edhe Penza me vetë faktin që e ka angazhuar nërën. Ata kanë më organizu, kanë me pas synime tjera, ndo një konkurrencë ndërkombëtare, se veç të ashtë jena pranu, ma në fund edhe shpresoj që ja kanë më organizu dhe kanë një ekip shumë të mirë. Se e kumë përcilu, në unë i kumë përcilu edhe konkurrencën e vajzave në basketbol, kështë që ato mundën me bo një ekip, një mix, me mes të vajzave të reja, me eksperiencë. Arbnora, i kontaktuar nga dikush tjetër, apo vetëm nga Fidoni? A ki kontaktuar me dikën në klub? Kam kërku nga grupi punus që jënë vajzat e ekipit, dhe me thonë, Larta Berisha, Lora Braha, ka qenë edhe Elvira, po për momentin nuk është, dhe të Uta Abdullaho. Po përgjigje ku marë, ato, me thonë drejten, ju mundu me gjithë një përgjigje konkrete për Fidan Shatrit, po, dhe me thonë, përgjigja konkrete ka qenë Fidan Shatrit, ose une, ose Arbnore Përçuku në ekip. Edhe kjo, ato bordi, do me thonë, ka marrë vendimin që onë mos jam pjesë e ekipit. Ta shje tek Penza, është në vendin e dytë një ndeshje më pak. Se është e Prishtinën ti këtë edicion? Dere më tani, dere në këto gjiro. Po, mendoj që nuk është ekip ku me di që mundën më nabohë konkurencë. Nuk po thëmë tani që kalua në ekipin e Penzës, po tu e pa parasysh që Prishtina i ka hup 4 litare, do me thonë që i ka pas kyqe, edhe nuk e shohë shumë konkurencë në ekipin, do me thonë, në ligën e femnave. Si po të duket kjo edicion përgjësi dire më tani këto 5 gjiro se është gëlluar? A ke mund të apërcelë? Me thonë drejten se ku pas një ndeshje, po tash do t'jem kyqe. Nuk e di, sa jem të e pa me rezultate, nuk jem shumë të dhe me dëshru. Në anën tjetër Penzën, si është këtë edicion? A do t'jetë konkurent shumë i fortë për Prishtina, apo Vita? Po shpresoj që po, nuk du me jep fjallë të mdhaja, edhe mos me bave i prazgjë, po shpresoj që po, normal ka munges të treneret për momentin, me sa e di, po shpresoj që Fabian Gjuka të kthehet prapë. Trener, a ke mund të apërcjellësh këtë edicion të Superligës së femrave? Po ju të regova, i kumë përcjellë disa ndeshje, kështu që e kumë përcjellë Penzën, e kumë pa që ka një ekip vërtet me perspektive dhe një ekip e cila edhe edicionin e kalum në të regoj që është po përshkak disa problemeve vitin e kalum financiare, cilat se është problem kur të përëmtosh, diçka nuk realizon, më ndeja jo këthejet bumerang në ato finalen përfundimtarën. Mirë po të ashtë e kumë pash një miksi, një ekipe simpatike, një ekipe me moshtë të re, dhe të ashtë edhe normal me eksperiencen edhe me përforcime në Arbnorës. Tu kanë me qenë, po të thamë prapë, s'kanë me pas rivalitet, kështu që nuk me qenë mirë për basketbolin e femrave, mirë po në aspektin tjetër ekipa Penzës, është përforcuar, është një ekip shumë serios dhe që më në mendoj që s'ku me pas fare problem për më bo kampionit. Të kalujnë pak të meshkujt, të Sigall Prishtina e cila para dy ditëve luajti ndeshën për Eurocup. Se e pati ju atë ndeshje? Ishe me dy fityra të ndryshme, pjesa parë me atë dytën. Po shishoni, une me një televizion, ku më thonë që këto garat Eurocup janë vërtet maraton vetja, të dush me pas një numër bajagi
të konsiderushëm lojtarëve, edhe bankina do të me qenë jashtëzakonisht e përforcuar që me pas mundësi me bo rotacionin. Edhe Prishtina i tregoi e pati një ritëm shumë të mirë, filloi jashtëzakonisht mirë edhe veç ishte e para në tabelë. Mirë, por nuk përfundoi asgjë, se ma vështirë është me përsërit rezultatin se sa me korë një fitore, të thamë ashtu kushtimisht. Ato kanë qenë fitore të mira, si Musafiri, si ka korë Prishtina në Belgjikë. Mirë, po mandi Prishtina veç u vetë knaqë në ato rezultatet, thamë ashtu kushtimisht, edhe mentaliteti ju në është pak i çuditshëm që duhesh e bërë një rezultat, po ato duhet me përsërit, apo me ngritë në nivel matë lartë. Unë e kumë qenë pak edhe para lojës, pak me një frikë, me një skeptimizëm, e kumë këshyrë këtë lojës, e gjdo ndeshje duhesh me hy me një cak, me një qëllim të caktuar, që duhesh të afitësh. Po thuhet që Prishtina nuk ka hyrë me këtë? Po, s'ka hyrë se mund të them, ka qenë i farë, janë liru pak, kemi fitu si Musafir, ta si vendas do e kemë, edhe pësa atmosfera ka qenë fantazija, edhe pëse imbushur ka qenë, palestra ka qenë si kur ma pare imbushur dhe maksimum, mirë po, kur ti fokusohësh, apo mbetësh, të thema është vetëm një, apo dy lojtarën, këtë rrës Dardanin, i cili e bërti i barën, 3-4-5 minuta, atëherë ekipa kondrështare lunte me 11 lojtarë në rotacion, vetëm një një s'ka hy në loj, dhe kurela jo përfundimtarja, atëherë unë e konvrejt, thema është të kushtimisht në taborën e Prishtina s'ka posë, në bankini nervoz, cilën s'ku mujtë me e kuptu nga ona trajnerit dhe lojtarëve, dhe ju në bodi së ndrime në zhargunin e hokej, themone në basketbol duhet trajneri pak me posë një, unë e mendoj një durim, ato që e tregoj trajneri Belgi, cili në qereku në parë 2-3, bëjke rotacionin, nërsa në 4-tin, vendosi për 500, e cila është barë që i lojës edhe i rrëdhë dhejtë e fitoria. E përmeni edhe trajneri i kundërshtarë e tha, i kontroluam emocionet në atakim. Qashtë, shumë e vërtet, i kontroluam emocionet, e përcilën e rezultatin, e përcilën e lodhen e Sigall Prishtines, Dardani u lodhma, u po. Lorenz, është të dhe i sëmur ka lutu. Prishtina, nësë në vazhdimësi, i mungon një playmaker, tamon, me plët kuptime në fjallës playmaker, i cilin nuk e ndje koshin, po e organizën mbrojtjen, sulmin, e kështu që Lorenz nuk ishte në elementin e ti ma përpara, edhaj, Dardani lunë të rolin e playmakerit, mandi point guardet o shumë, nga rkese madhe, dhe pse po e krynë fantazi mirë, para e vetëm një. Shtu që me ndoj që ekipa Belgi ka qenë i rasti mirë, ka qenë me e mirë, shpresojmë që me ekipen turke tashtë do të vi, mos po e nëzeri më të mirën mirë, po tashtë është pak problem se kur të keshtim me fitu lojnë, me dëmës, në gjdo atëherë kini nga rkes ekstra, nuk më varët edhe gjithka nga na, edhe nuk më varët edhe nga ndeshja tjetër. Ashtu. Arnora, e ke varët ndeshja? Po, dhe unë e mëndimit njëjtë me trenerin jom, e pashtë që Dardan Berisha u lodhë shumë, edhe Lorenz, edhe me ndoj që atu Qilësi Kryesurke. Qa prend nga ndeshja tjetër? Apen do një kualifikujem? Shpresoj që po. Kosova, të kalojnë pak të Kosova, këtë muaj e nluan ndeshjen taj Litvanisë. Qa prend nga këtë avion? Po, normal shpresim më të mirën, masi nas po mundu me kam pjesë e Kosovës, shpresojnë që djenë të jepin maksimumën, presim më të mirën. Trener, për Kosovën? Po, fati në këtë situatë, në reprezentacionin në Kosovës, është që gjithë reprezentatusët thuja se janë mbledhur në ekipin e Sigall Prishtinës, dhe ata tash veç që kanë bërë një mënyrë të lojës tyre edhe kanë një kontinuitet të garave, që është baja geni përparësi në atë situatën e parë. Mirë, po të ju bazu në ekipet cilat kena mi pasë përbalë, në Litvani, në cilat vërtet, në Poloni, cilat kanë, unë i pasë në kampionatin e Europianë, cilat kanë, mirë, po sot lezova një lajmë që Litvania nuk povika, e duhet t'i besojnë, nuk povika me formacion matë të fortin, pa jam betet për të ardhmen. Unë shpresoj që për këtë lojës dhe angazhimit, s'ko me mungu, mirë, po aty ko me vendosë. Kvaliteti që vërtet, fatë këtësisht mirë, po kena me pas një rast mirë, me po ekipe reprezentu se shumë të mira, Litvania, Polonia, edhe Ukrajina, e cila vinë tek ne. I dëshiroj sukses shumë, jo më normal që
gëzohem edhe jam gëzuar maksimalisht për kualifikimet e Kosovës, mirë po do të me qenë realista në situatët të tila, se atje janë lojtarë cilit janë barës të ekipeve evropiane, ka dhe në NBA, e na e kemë ligës të Kosovës, apo përveç Dardanit që ka një eksperiencë në ndërkomtare, që këta tjertë nuk kanë, kështu që na mungon kur të vinë në asë nivellës. Mirë po shpresojmë, në sport janë befasirat janë që buën realitet, që shpresojmë dhe dëshirojmë që Kosovat në gëzojmë rezultatet mire. Faleminderit shumë të dyve që ishit pjesë e emisionit. Faleminderit edhe juve.